بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونصلي ونسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندرم الله ما فلندرم بچان چمريتون مدني اتي اتي پرولوي دمي وتم پر الله وتفالي انديم دم بروجي كركويم صلاه شوم سلامه زوتريتون محمد عليه الصلاه والسلام، pastaj familjes ti, pastaj shokëve ti, pastaj gjithë muslimanëve të cilët e ndjekin rrugën e besimit të drejtë islam. Të nderuar besimtarë, javën e kaluam ju që ishit prezente dini që kemi folur për pendimin si obligim fetar, ndërsa me ju sot do ndajmë disa rregulla të pendimit apo kushtet të pendimit. Të kuptosh pendimin dhe të realizosh pendimin janë dy gjëra që shkojnë bashkë, nuk ka mundësi me nda. Ai që kupton pendimin, ai kupton atë që duhet me realizu në tërësi. Po për të realizu pendimin, do duhet se cili prej neve, kur të pendohemi të Zotit për një gjëna, dë një mëkat, dë një lëshim që kemi bërë karshë Zotit, të ndjekim disa regula. Shumë ulema djetarë kanë folë për regulat dhe kushtet e pendimit, por ne sot e kemi vequar një thënjen djetarit madh Hasan el-Basri. Ai ka thonë kështu: Taubeja duhet të jetë pendim me zemër, po taubeja në gjuhë shqipe bëhet pendimi. Pendimi duhet bëhet me zemër, të kërkosh falje me gjuhë, të largohesh nga veprimi i ndaluar dhe të insistosh që mos kthehesh më te ai veprim. Për secilin po ndalemi në veti me fol, me bisedu. E para është pendimi duhet të jetë me zemër. Kusht për çdo gjë në fenë islame ju e dini që është të bëjmë gjërat me zemër. Pra nëse pendimi nuk është bërë me zemër, kjo llogaritet dyftyrësi. Sepse dyftyrshat janë ata cilët veprat e bëjnë me gojë, po me zemër asnjëherë nuk i bëjnë. Duke u lishuar në dallgët e dynjas dhe mashtrimet e kësaj bote, rrezikojmë për gjunave me humbje të ahiretin, te cili është kthimi jonë. Po sheni ju për ditë për cilëm në varreza të rinjë e pleqë, fëmijë e bura, e gra, të gjithë një nga një, po në fund s'ka me mejtë asë një. Habia mas dy një lëku ka qenë gjithmonë prezent, por gjithmonë neve na duhet edhe distancimin nga dy një lëku, sepse edhe dy një lëku, edhe ahireti nuk shkojnë bashkë. Shumë njerës nuk ja filloj namazit, sepse mendojnë që namazit pimer shumë kohë mu falë, apo dhe tjetra, disa nuk falën, sepse si të njësë më falë, unë së një bëjt disa dalavera që i bëjt jashtë. Disa të tjerë nuk e apin zeqatin edhe nuk agjerojnë, sepse thot, ne kur agjerojnë, po dopsojme e s'pëmujnë me fitu. E me dhonë zeqat, s'po e apin zeqat, sepse po mendoj milion fëmive e sa ma shumë pasoni. Për këte nësë jemi dërgumë në dynjatë. Ne nuk jemi dërgumë në dynjatë mi asiguru fëmive tanë ushqimin, jo. Ne jemi dërgumë këtë dynja mu kujdes për vetën tonë, dhe mi adhon një edukim të mirë fëmijët. Në ditën e sotit, se cili prend, që e len një fëmijë të edukuar mas veti, a i kalon një kryevepër. A i kalon kryevepër. Ju keni pa në televizion, keni pa në internet, për ditë shifni, njerës ndashta i ka vizitu dikush. Në Egjipt janë piramidat, ato janë më shumë se 3-4 mijë vjeçare janë. Janë ndërtu me një ndërtimtari të veçantë. Sot e kësaj ditë nuk po di si janë ndërtu. Po s'po na intereson neve kjo. Po intereson ajo që ka mbet si piramidë si ndërtim. Ata që e kanë ndërtu, ku janë ato ata sot? Ata kalon kryeve për mas veti, në kuptimin inxhinierik. Kush i përmend ata? Ku janë ato ata të Zotit? Çka kanë ata në varr ato? Çka janë të marrë diçka? Çka janë të përfitue? Kur gjo pe kësaj bote nuk kanë marrë, nëse s'kan marrë besimin në Zot, edhe nuk jam pendu të Allahu fuqi plot. Çdo gjë tjetër është e pavlerë. E njëjta vlen edhe për ne. Sado që të bëjmë mall e pasuri, të gjithë kemi melon. Sado që të shkollohesh, diplomat na mbesin të gjithëve këtu. Ato që e merr me veti janë veprat e mira dhe adhurimi i Zotit. Allahu thon Kur'an: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Inna Allah e këfërë dhënube gjemija. Thuaj o robët e mi, të cilët e keni bë gabim dhe vetës, mos e humë një shpresën dhe i Zotit, më shirët se Allahut.
Se vërtet, Allahu i falë gjitha mëkatet. Rregulli i dytë, kushti i dytë i pendimit është kërkimi i faljes me gjuhë. Pasi pendohesh me zemër, atë e dëshmon edhe me gjuhë. Duke thënë estaghfirullah wa etubu ilej, që i vjen shqip, kthehem te Allahu dhe ta i pendohen nga gabimi i bërë. Njeriu që pendohet te Allahu dhe bën kërkim faljes me gjuhë, e pranon gabimin e tij. Dhe realisht hyn në radhën e besimtarëve që njohin fuqinë e Allahut dhe pranojnë dobësinë e tyre. Sepse ka shumë njerëz që thonë kam zemër të mirë dhe kur nuk falen, as nuk japin zekat, as nuk agjerojnë. Këta janë njerëz më të këqij të mundur. Sepse këta kanë vu rregulla që u shkon për shtati atyre, ashtu që të duken më të mirët në botë dhe lavdohen me tjerat. Apo disa të tjerë, të cilët ndoshta në veti e kam mbo pendimin të Allahu xhiblot, por her mas heri livdohen me gjinajin që e kam bo një farkua e maharat. Pra, si kurse zemrë, ashtu e gjua, duhet të jenë për pëllshmëri dhe me ra i stikfar për veprën e bërë. Hazreti Omeri, adi Allah, më ka thënë një fjallë kështu. Si kur Zoti që një melaqe, edhe të thëta e melaqe, që të gjithë jeni në gjenet, përveç njonit, Hazreti Omeri tha, vallaj, tha, qaj njoni isha friksu se une jam. A kush ka qenë Hazreti Omeri? Muhammed e Sam qysh kur u konë gjallë e ka përgëzu me shahid lëk, dëshmor kamera. Apo kemi rastin e Abdullah ibn Mesudit. A i ka thonë, si kur ta dini qëfar gabimtari dhe qëfar kam brendin time, do të më hidhnit mbi kokë dhe unë. Kështu bën besimtari. E poshtron nefsin e vetë, e për ullë nefsin e vetë, jo e ngritë s'ka si unë kërkosh, zbën nona më për zdytë. Muhammed e Sam thënë një hadith, çdo njeri është gabimtar, më i miri është ai i cili pendohet. Rregulli i tretë i pendimit është largimi nga harami dhe mos kthimi në të. Që nga momenti që pendohet robi për ndonjë gjuna, atij duhet të largohet nga ai mëkat dhe mos ta përsëris. Pendimi kërkon nga robi që të distancohet nga mëkati, përderisa e din që ka shkelur ligjin e Zotit. Allahu thon Kur'an: والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا ذنوبهم لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله. Edhe ata cilët kur bëjnë ndonjë gjëna ose i bën zullum vetvetes tyre, e përmendin Allahun dhe kërkojnë faljen për mëkatin e tyre. E kush i fal mëkatet përveç Allahut? Si do të ishte bota pa mëkatar që nuk kthehen më në mëkate? Kjo është e pamundur, sepse secili që ka gabuar një herë mund ta për sërisë dhe gabimin, për të ka fol edhe pejgamberi a.s. Një rob bëri një mëkat dhe i tha Zotit: o Zot, ma fal mëkatin. Allahu i thot ati: robi im e ka kuptu gjinajin që ka bë, po kërkon mëshirën teme dhe po e di dënimin tem. Sepse kur pendohesh te Zoti, ti edhe kërkon mëshirën e Zotit, po edhe di që Zoti ka mundësi me dënu nëse s'pendohesh. Prap robi kthehet në gjuna dhe përsëri gjunahin. Prap thotë o Zot, më fal gjunahin. Prap Zoti thotë: robi im po e di peshën e mëkatit, po e di mëshirën time dhe po e di dënimin tim. E përsëri disa herë. Derisa Allahu që plot thotë: robi im e ka bërë mëkatin duke e ditë se unë fali dhe dënoj për mëkatin, dhe pra robi im çka të duash, unë thotë të kam falë. A shpyetur Hasan al-Basriu, djetari i madh i Basras, a nuk është turp, thot, dikush e pyet, që dikush kur e bën mëkatin prap kthehet në mëkat dhe prap pendohet dhe prap e përsërit këtë mëkatin? Hasan al-Basriu thot përgjigje atij: shejtani kish pas dëshirë që juve më ju fituën në këtë mënyrë, më ju kthy ka veti. Për këtë arsye mos u mërzisni asnjëherë për istighfarit. Ai pikërisht e don këto ti me u mërzit dhe mos më raj stikfar. Dhe rregulli fundit i katërti: nëse dikujt i ke hyrë në hak, kërkoj halallëk nga personi që i hyrë në hak. Megjithse pendimi e fal mëkatin, por duhet ta dini se Allahu nuk e fal hakun e kujt që i hyn në dynjë. E ke rrejt, e ke mashtru, e ke prek në nder, e ke prek në pasuni, e ke prek në xhak. Kto Allahu kur nuk i fal. Për këtë duhet të kërkosh halallëk nga njerëzit që u ke bërë kaqë. Pra kër i ke bërë kaqë, dikona i ke bërë dy gjinahën.
E këthi urdhin e Zotit që për të pendohesh dhe ki hin hak dikona. Këta Zotit sta falë këtë dytëm. Dush halalëk me kërku me ta. Në Islam është ndëluar rëpsisht prekja nderit muslimanit, pasuris dhe personalitetit të ti. Andaj, kush prek në to? Ka bësh kjelje ndaj personit në fjalë. A i duhu të lyp halalëk prej ti. Sepse në këtë dunja bën pajtimet halalëkët, ndërsa në botën tjetër merën veprat e mira. Në një hadith, Muhammed e Sam tha kështu. Ju hasëbë në nasë jo me lëkijanë. Fëmën kanët hasenatu akëtër min sejjati, bi wahida, dhe khalel gjemë. Njerëzit tha logaritën ditën e gjykimit. Edhe kushdo koftë që ka sevapë, qoftë edhe një ma shumë, veç një ma shumë sa gjynahë, për ta ka me hinë gjenet. Edhe dikush që ka gjynahë, një ma shumë si sa sevapë, veç një, për ta ka me hinë gjenet. Allah përmendi Muhammed e Sam në hadith, ajetin kuranor, surën Araf, wal waznu yawma din al-haq faman thaqalat mawazinuhu fa ulai kumul muflihun waman khaffat mawazinuhu fa ulai alladhina khasiru anfusuhum. Ati që rendohen peshojat, ata janë të shpëtuar. Kujt i vin lehtë peshojat, ata e humbën vetveten. Thot pejgamberi selam, inal mizan yakhuffu bi mithqal habatin wa yarjah. Peshoja e Zotit ditën e gjykimit lakon qoftë edhe me një grincë të vogël të mbatjes, qoftë për mirë, qoftë apo për keq. Nderuar besimtar, çdo ditë është dhuratë e Zotit për neve. Ai Allahu, që nga dita që na ka krijuar dhe na ka çitë në këtë dynjë, na pret kur po i kthehemi atij dhe kur po pendohemi te ai. Ai na ka udhëzuar me mëshirën e vet. Ai edhe me mëshirën e vet edhe na fal kur ne gabojmë. Por neve duhet të pendohemi te ai dhe të kërkojmë faljen me gjithë zemër. Lutni Allahut sepse ai përgjigjet lutjeve tuaja.